shkove do të le themi për shërbimin veterinar, ndoshta nuk për shumë qytetarë nuk njihet si strukturë ky lloj shërbimi. Cila është veprimtaria kryesore? Ndalemi pak më gjerësisht tek kjo pjesë, tek kjo strukturë, pra, veprimtaria e kësaj strukture. Atëherë, siç e përmenda, veprimtaria kryesore është mbrojtja e shëndetit të kafshëve. Domthonë, shpeshherë ndoshta domthonë kalon pa u vënë re, po do thosha këtë që shërbimi veterinar ose gjithë kolegët janë përgjegjës për një aset shumë të madh në ekonominë e vendit. Do thosha janë rreth 500.000 gjell me një çmim mesatar do thosha diku ke 800 euro, vetëm vlera e kësaj domethënë është rreth 400 milionë euro. Llogariteni tash për të gjithë kafshët e tjera. Pra është një pasuri kombëtare për cilët kujdeset shërbimi veterinar. Domethënë ka përgjegjësinë e vet shërbimi veterinar shtetror, ka pastaj edhe pjesa e shërbimit veterinar privat. Ndalem pak më konkretisht tek veprimtaria kryesore e këtij viti e kësaj strukture. Ne këtë vit veprimtarin kryesor kemi një fushat të vaksinimit masiv për kundër brucelozës në baktitë e imta. Është një smundje e rëndësishme, e cila përveç interesit të drejtë për drejtë tek mbyllje së muaj qershor do të përfundojë në pjesën ndërmuese. Ndërkohë, do të ndalim pak tek një shqetësim që ka lindur gjatë fushatës së vaksinimit. Është ngritur një problematik kryesisht mediatik, duhet theksuar që vaksina mund të jetë e dëmshme për konsumatorët të cilët konsumojnë qumësht. A ka rrezik real që bruceloza të përcillet nga vaksina më pas tek kafshët dhe në fund në finale pra tek njeriu, tek konsumatori? Unë e kam sqaruar dhe në dalje të tjera publike, unë dhe kolegët e mi, vaksina nuk ka absolutisht asnjë rrezik, është thjesht një interpretim i gabuar cilin e bëjnë kolegë gazetarë. Fryhet me dedikim. Dhe ti mbështetet thjesht në një shënim që është në etiketën e vaksinës, por që nuk ka nuk gjen mbështetje as pak qoftë ke udhëzimet fletuzusi që shoqëron çdo kutit vaksinës dhe elementi tjetër është që të gjithë informacionet që kemi, sepse vaksina është regjistruar në Shqipëri, ka një dosje voluminoze, e cila kontrollohet përpara regjistrimit, të gjithë informacionet që përmbahen në këtë dosje, të gjithë të dhënat bëhen të gjitha të imtat në moshën mbi 3 muajshe. Nuk bëhen vetëm në rastet kur janë në mbarsëmëri. Kafshët barse, nuk bëhen kafshët që janë të destinuara për therje për një kohë të shkurtër. So the PASA project is supporting the veterinary services. Kështu që projekti PASA po mbështet shërbimin veterinar. To control brucellosis throughout the country. Të kontrolloj brucellozën në të gjithë vendit. And this is one of a series of events which aims to give Albania the capacity to approach the control of disease in a methodical way. I cili mundohet që të ka për qëllim të mbështetë. Gjithashtu, një pjesë tjetër e rëndësishme, sëpse kjo është treguese dhe i një ndryshimi cilësor që ne po tentojmë të bëjmë. Është përsëri në kuadrin e projektit, kanë ardhur kutit ftohëse. Ky është një investim, domthonë është një, ne kemi një projekt të Komunitetit Evropian, që është nga projektet IPA, janë instrumenta për paraderimin, i cili, domthonë, ka 2 vjet që po zbatohet në vendin tonë. Në kuadër të projektit ne kemi siguruar vaksinën dhe gjithë pjesën e punës veterinare që do të paguhet, do ta mbulojë Ministria e Bujqësisë nga buxheti i veterinarisë. Deri tani si është proceduar për ta përballuar smundjen? Derisa vaksina nuk është bërë apo është bërë? Jo, neve kemi pas një situatë, domthonë, në vitin 2004 ka filluar vaksinimi i kafshëve të remontit, pra kafshët të cilët zëvendësonin kafshët që hynin në tufë. Kjo praktik ka rezultuar e mirë, nuk do thosha shumë. Synimi i jonë është çrënjosja. Është një proces që neve të parashikojmë domthonë që do të jetë të paktën 10 vjet. Domthonë nuk mundet të përfundoj ky proces përpara 10 vjetësh. Domthonë dhe në planet që kemi bërë në strategji janë 2 vite që është vaksinim. Edhe një mirëmëngjes për gjithë që po ndiqni programin e paraditës së Agonkt në ekranin e Albanian Screen pas edicionit informativ të orës 9:00 jemi sërish në studio. Do klit do doja që ta fillonim së bashku për këtë fushatë që ka nisur, do doja që të dinim pak më tepër rreth kësaj, sa pak ti do të vaksinohen dhe si do të aplikohet.
Po, kjo fushat që ka të bëjë me kontrolin dhe eradikimin e brucelozës në Shqipëri, është një veprimtari që ministria ku unë angazhohem e konsideron të një rëndësie të veçantë, gjë e cila rrjedh nga relacioni ose nga lidhja që ka kjo sëmundje me shëndetin publik, që lidhet me prodhuesin, lidhet me konsumatorin, lidhet me shëndetin e qytetarit, që lidhet me financat publike që ne shpenzojmë këto vit. Në këto vende, kërkohen standarde të realizuara dhe të certifikuara. Tani, përsa i përket kontrolit të brucelozës në të imta, theksova rëndësinë e saj, është një beprimtari ku ministria jep angazhimin e saj maksimal dhe tepër serioz, për arsye që si përmenda, është një proces i cili vjen në vazhdimësi, pra ka ecur në vite, por që vitet e fundit ka hyrë në një model. Në vitet e fundit ky proces ka hyrë në atë model ku ne për herë të parë do të realizojmë vaksinimin e të gjitha timtave në të gjitha qarqet e vendit. Pra do të jetë një aktivitet mjaft i rëndësishëm dhe kërkon patjetër që gjithë sistemi të jetë sa më korrekt. Mos ketë asnjë procedurë të, si thosh, që ka të bëjë edhe me shpenzime të panevojshme, pra duhet do të një mirë menaxhim të financave. Dhe në këtë sens, ne si ministri, në saj edhe të një bashkëpunimit të ngushtë me Bashkimin Evropian, me delegacionin e tij në Tiranë, në saj edhe të një angazhimit maksimal të stafeve tona, sidomos shërbimit veterinar, në trajnimin e personelit, e stafit që do të kryejë këtë proces, sepse është një proces që kërkon kujdesin e vetë në mënyrë që edhe objektivit të arrihet, por edhe të mbrojë shëndeti qofti produsve, konsumatore, por edhe vetë stafeve që punojnë dhe angazhohen për ditë në këto procese. Para se të kaloj tek pyetjet e tjera, do doja që në vijat përgjithshme me zotin Halil të shpjegonin pak sa se çfarë është bruceloza, edhe si transmetohet ajo nga kafshët tek njeriu. Bruceloza është një smundje infektive, e cila shoqërohet kryesisht me efe, dirs, veçanërisht natën, dhimbje kyçesh, zmadhim të gjëndrave limfatike, zmadhim të organeve prodhuese të gjakut. Edhe Altin Taylorin cili vjen nga drejtoria e shërbimit veterinar në pas për këtë pjesën e brucelozës si sida, ju si mjek infeksionist e dini mirë, edhe loza është një smundje infektive. Tipike zoonoze, pra merret nga kafshët tek njeriu dhe jo nga njeriu tek njeriu. I kanë në kurime sipër. Janë raste të cilat i keni që merret nga kontakti drejt për drejt me kafshën. Pra, është hyn ke kategoritë e një smundje që prek personat që merren me kafshët, pra fermerët janë më të rezikuar dhe mjekët veterinar, të cilët janë në kontakt për të drejtë për drejtë, por ka dhe elementin tjetër që me gjakun e kafshës. Kryesisht këto ndodhin sepse këto kafshë janë me brucelozë, dështojnë ose në lindjen, gjatë lindjes së tyre, të tek gjedhi, sepse kemi plot raste që kafshët bashkëjetojnë dhe kuptohet shkaktari pavarësisht se është i ndryshëm për llojet e ndryshme. Mirë, jemi rikthyer në studio tani të dashur teleshikues, do të flasim për brucelozën, do të flasim për një proces i cili ka nisur nga Ministria e Bujqësisë, është në proces të sipur, megjithatë ka diskutime dhe debate të shumta gjatë këtyre ditëve në lidhje me këtë proces. Kam rritur në studio për këtë arsye i ftuar Jon Altin Telo, drejtori i shërbimit veterinar. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Dhe sot Rash Papa përgjegjësi sektorit të shëndetit të kafshëve, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Do të ndjekim fillimisht një material në lidhje me punën atë çfarë është bërë brucelozën dhe qëndrimin që është mbajtur ndaj këtij procesi, do të themi në studio për të nisur bisedën. Ola. Këtë fusha e ka ndërmarrë drejtoria e shërbimit veterinar, që ka veterinar mbas një diskutimi të gjatë me kolegë, me ekspert të fushës dhe kemi arritur në përfundimin që kjo kohë është e përshtatshme për vaksinimin, kjo vaksinë është e sigurt për vaksinimin e kafshëve dhe nuk paraqet asnjë rrezik për kalimin në qumësht dhe infektimin e konsumatorit. Pra, të jenë të qetë të gjithë konsumatorët që nuk ka asnjë rrezik për kafshët. Shtoj dhe për? Mm-hmm. Po, patjetër. Kjo fusha po monitorohet nga ekspertë të Komitetit Evropian. Mm-hmm. Normalisht kjo është një projekt i tyre që e kanë mbështetur dhe nuk mund të ekzistojë mundësia e të thënë e gjitha këtyre
në media që ka probleme me skadencën, me kone manipulimit, nga duke dhe është ajo që tha drejtori që ekspertët e fushës nuk përshfaqen në televizor, është ajo që këto gjë e kanë marrë përsipër gazetarët, mbasë është dhe roli tyre, gazetarët, median, përgjithësi.